Ju përshëndes gjithve miqtë të MCN 24 me këto pamje të drejtë për drejta nga Niko Dovana, aty ku do të luhet ndeshja e vlefshme për javën e parë të Abisnet Superiores. Ajo mes Partizanit dhe Teutës, e cila u shty në atë kohë për shkak të imbenjimeve europiane që kishin tema dhe kuq, do të rikuperohet ditën e sotme për të plotësuar një panoramë të qartë për tabelën e klasifikimit. Fillon ndeshja me topin e parë, është skuadra e Teutës me fanellat blu tradicionale që kërkon menjëherë pasimin e gjatë. Shohim tani mundësinë e Tursakëve në këtë goditje dënimi. Vjen krosimi shumë interesant, Daci zgjat këmbën, por në duart e Panos Çirkos shkon ai top. Edhe një momenti krosimit këtu, ndoshta do të kishim një ndërhyrje të VAR nëse topi do të shkonte në rrjet. Krosimi i hidhur mirë. Menjëherë topi tek ai Peposhi në limitet e zonës, goditja e Ergus Peposhi. Minuta 24 të realizon Teuta 0-1 në Niko Dovana, i favorshëm për të provuar goditjen. Edhe një momenti Atanas Koski, që ishte shumë i sfostuar në krah, ndoshta për të mbuluar hapësirën, dhe goditja e tij që Togazi shkoi në rrjetën e Bano Çirkos. Shohim, ka marrë vrull, Rapaj e fort, goditja dhe shumë afër kuadratit. Edhe një momenti duke se ka pasur i devijim, ke qenë në një lojtari Partizani. Aja, krosimi për Daci, Bano Çirko, qëfar mrekullie ka për portieri. 10 minuta nga fundi pjesës parë. Edhe njërë hapësira për Peposhin, e la topi për Dajer, me njërë krosimi, goditja dhe ai reagim fantastik nga Bano Çirko. Këmbgull Kedi Daci, pasimi për Dajer në kombinimi i mirë me styre, Tokazi shtylla, i vjen tim Çirkos tani, Kedi Daci i vjen rrotull golit. I bërë një asore. Kruja. Shohim tani, merë vrull Karabeci, vjen goditja ti, kërkon shtyllën e portierit, Çirko, edhe një tjetër, goditja e Karabecit, kërkoj tja përplaste topin Panu Çirkos, për tja bërt vështirë. Pasimin qëndër, Beqa ka parë koridorin për Daci, topi është i fort, Daci në limitet e zonës, goditja qëndrore, e shty topin për para, Kristian Ba, Taipi, ka i koridor për Teti Carën, brenda zonës, Cara, goditja tema, ka arritur, ka parë koridorin për Qinullarin, i cili avancon me topin, provon krosimin qëndër, Çirko, shohim dhe njerë, këtu gjithçka është e rregullt, pasimi për Qinullarin, ndoshta ka qenë ky momenti, Ba, e udhëheq për para, vjen kjo goditje, topi që devijohet, shkon në anën tjetër, Keko, tema, shihni, ky është momenti i rastit që pati skuadra e Partizanit, Keko, arriti gjende koridorin për të goditur. Dema reagoj mjaft mirë, vetëm pak lojtarë ata që kanë ruajtur rolin fillestar. Nërko që Kristian Baktu, mundësi mjaft e mirë. Kombinimi Da Silva, Da Ibi që kërkoj me njerë, u përpjasa i top brënda zonës, nuk e uri do të kuadrat. Kristian Ba, i fiton Partizani, Ba, ka parë avancimin e Hadrojit, i cili është i shpejtë brenda zonës, e kthen topin qendër dhe realizon Partizani Albers Keko. Albers Keko gjen golin e dytë Ravazi pas atij derbi. Sërish në ndeshjen e parë si titullar, duhet thënë kjo është e para. Edhe një momenti Hadroj, Keko e ndoqi aksionin. Topi që lihet mbrapa, edhe një tjetër, Karabeci provon goditjen. Shohim njëherë këtë kombinim. Pozicion Daja, Fili e pret topin. Hadroi nuk ja del dot, Fili në limitet zonës, provon me djathën, jashtë kuadratit. Hadroi rëshiti këtu, nuk e largoi dot topin. E nxori me djathën që është këmbë atje preferuar, por nuk ka më kohë, mbyllet këtu në barazim. 1-1, Partizani Teuta ndajnë pikët për ndeshjen e vlefshme për javën e parë të Abisnet Superiores.